Qime qino, si s'i vjen turp? Si s'i vjen turp dhe thot jam sovranist, jam nacionalist, ë? Jam... A di çfarë është ajo? Kam një, jo, fal, duhet të lexoj një, më shkruan një zonjë, pa një, po ja them emrin se ma ka shkruan, jam, thot, Artan, një zotërim, fal, jam Artan Baliaj nga Tropoja, mik i Nuredin Seçit. Zoti Seçi nuk ka asnjë lidhje farefisnore apo miqësore, Po, edhe unë kështu. martesore me Agron Nezën. Seçi ka qenë elektricist i mesëm, ka punuar në hidrocentralin e Fierzës, Po, kjo është. ka mbaruar Institutin e Fiskulturës me korrespondencë, ka ngjitur gjithë majat e Shqipërisë dhe ka qenë mjeshtër sporti. Një person nga fisi Nezaj është sponsor në lobimin përkatës. Mendoj ta saksoj pasi Llabani gaboi, thot. Po, faleminderit. Jo, nëse rëndësi ka që të... Okej, zoti Baliaj do ta... Ja e tham, Balia, ju dham mundësi. Ta çuan dhe ty të Balia? Ë? Jo, s'kam punë, Balia janë tjerë. Jo, ta çuan dhe ty po them, mesazhin. Jo, më jo. Problemi është që... Të di tropojan e vetë. Problemi është që a ka qenë ky Berish, që qante në zyrë se Dashi duhet ta di se ka qenë struktura kur ishte president, kur u vran atë të katër në Peshkopi, edhe e quante këtë terrorist dhe ngreti gjithë shtetin kom për të kap terroristin, dhe tash ky dil dhe thot që e ka bërë Edi Rama se është i djathtë, po kaq budallë i din këto njerëz. Tani, jo. Po jo, vendimi gjykate ka gjë, mos merremi edhe Po jo. Jo, ma ky ka qenë. Ky zotria që korrigjoi gabimin tim, ky ç'a tha? Tha në gjë që s'thash unë? Apo thjesht korrigjoi që nuk është kushëriri i Nezës, po një nga fisi Nezajt po lobon. Do me thënë, si parim që kemi okej. Një person nga fisi Nezaj është sponsor dhe një person nga fisi Nezaj, që me qënë se Nezaj pas ka bërë të njëjtën gjë, si logjik ngelemi aty. Është apo s'është pastaj, kushëriri këtit, se t'jesh në fis, se t'jesh kushëriri, nuk e di ç'a diferencë ka. Gjithsesi, faleminderit shumë, i themi atij qytetarit, dhe që që na ndjekin.